të termë të mrekullueshme. Jemi këtu pikërisht tek këto ullishta të investuara, të realizuara me shumë mundë, me shumë sakrifica, për cilat merret zero mbështetje sot nga shteti edhe nga qeveria, dhe jemi për të thënë të gjithë fermerve të cilët të kultivojnë ullirin, këtë temë kaq të rëndësishme, kaq fisnike, po dhe kaq të shëndetshme dhe dobipruse dhe fitimpruse, se për çdo hektar ullishta, Partia e Lirisë në qeverisjen e ardhshme do t'i mbështes me 500 euro pagesë të drejtë për drejtë. Po kështu, për çdo kilogram ullinj të dorëzuar në punishtet apo në qendrat e certifikuara do të mbështeten me 20 lek të reja për kilogram, dhe për çdo litër vaj nga fabrikat apo punishtet e certifikuara që do të prodhohet, përsëri do të mbështeten me 80 lek të reja për litër. Në këtë mënyrë, unë jam i bindur se ne do të japim një mbështetje të rëndësishme kësaj kulture tradicionale, kësaj kulture kaq të kërkuar, do të shpërblej mundin e të gjithë fermerve, dhe njëkohësisht do të japim falas të gjitha varietetet e suksesshme sipas zonës edhe traditës përkatëse. Jemi në rregull me këto pika? Në këto pika jemi shumë në rregull. Fermeri, duke dëgjuar mbështetjen e mbështetjen për fitën e Partisë së Lirisë, kjo mbështetje në gjitha fushat, si në dhe ullirit, si në bujqësinë, si në serra, si në blikëtori, do t'i japi pakën dhe frymën që fermerët tanë do të organizohen, do të fuqizohen dhe do të kthehet morali dhe digniteti i tyre në vend. Të kthehen dhe njerëzit që punojnë këtu, të kthehen dhe migrantët. Të kthehen dhe të gjithë emigrantët, të gjithë fëmijët tanë që janë larguar për probleme të ndryshme ekonomike, do të kthehen punës, dhe është një vend i mrekullueshëm që na ka zili bota. Patjetër, dhe që nuk do të lejojmë të shkatërrohet me afera kriminale si ajo i incineratorit edhe ajo e centralit. Faleminderit. Faleminderit. Faleminderit.